Mi mbrëma dhe mirë se keni ardhur të dashur miq në vizionin e pasdites, edhe sot do të jemi së bashku në këtë pasdite duke ju uruar gëzuar me verë sheshi zi nga kantina Çobëm. Të gjithë televizionistët tan uroj të jeni mirë dhe tani do të nisim virtualisht një udhëtim. Do të shkojmë në shtetin fqinj në Itali. Dihet që muaji dhjetor është shumë i ëmbël, por për një vajzë, një artiste e cila prej vitesh jeton aty, është akoma dhe më i ëmbël sepse është në një pritje të ëmbël. Hersi Matmuja është me ne dhe Jacopo Konoci, që është violoncelist dhe bashorti i saj, do të jenë sot me ne. Përshëndetje. Përshëndetje, Evim, përshëndetje. Përshëndetje Jacopo. Besoj Jacopo me shipën tani e ka perfeksionuar, ë? Paka shumë. Faleminderit që jeni sot me ne. Ndihmojmë ne të dyja sot. Faleminderit. Hersi, fillimisht të të them urimet e mia për këtë lajm që morën vesh nga portalet në fakt, si çdo zakonisht. Nuk e di, në cilin muaj je? Jam në muajin e 5. Je në muajin e 5. Tani besoj i ke nisur. Tani po e mbaroj. I ke nisur këto përgatitjet apo nuk e ke kuptuar akoma çfarë ka ndodhur? Jo, e ku e ka kuptuar, sepse tani duket. Për përgatitjet po presim që vitin e ri dhe të fillojmë ngadalë ti bëjmë gati. Deri tani jam pak supersticioze, më thënë kam qenë supersticioze dhe jam si natyrë. Edhe kam pritur këto muajt e parë që të kalojnë. Tani po fillojmë të mendojmë të gjitha gjërat që do na duhen ngadalë. Do bëhen gjitha piano piano, rëndësia që duhet të shkojë çdo gjë mirë normalisht deri në fund. Patjetër. Ndërkohë nuk të pyeta, patjetër në Itali ka filluar të ndihet atmosfera edhe pse në kushte pandemie. Si po festohet viti i ri? Këto ditë festive. Të më drejtën, ky vit ka qenë goxha i vështirë për italianët në aspektin edhe psikologjik dhe logjistik edhe të organizimit, sepse pandemia, si që keni besoj ndjehur dhe ju, numrat janë rritur dhe tani është normalisht nuk është ajo gjendje e rëndë që ka qenë në fillim, por pjesa organizative, shumë njerëz janë në karantinë, shumë që nuk mund të punojnë, edhe nuk është ndjerë, do të thënë të drejtën, këshillimet nuk janë ndjerë si vitet e tjera, që kemi qenë pak më të lirë, nuk e di, më spiritual. Këtë vit ka qenë pak e vështirë. Për mua, sinqerisht, ndoshta është pak paradoksale si gjë, po Hana, sepse do të quhet Hana dhe është vajzë. Po pse do të pyesë? Hana sigur na mbron pak nga gjithë kjo situatë, sepse jemi këta. Është e kundër të në vëndë se të mbrojmë ne atë, është ajo që në afronë me pak mbrojti, sepse po merim me këtë lajmë të bukur, me këtë moment ka që të bukur që po jetëmë dhe nuk e kemi mundin fare të kërë. Dhe bëni mirë, bëni mirë. Dhe të rotu, dhe absolutisht. Hersi, pa tjetër duat flasë edhe me Jacopon edhe ta pyes, ose nëse do mund të thua është dhe ti, momenti që e ke zbuluar shtazanin të ndë, si ka qenë dhe si ja ke thënë Jacopos? Do të tregosh ti apo ta pyes Jacopon? Pa tjetër. Il momento della gravidanza che abbiamo saputo, come te l'ho detto, te lo ricordi? Te lo ricordi? Sì, era più o meno era più o meno nell'aria. Era più o meno nell'aria. Sì, ne è donna. C'era. Por, ditën që do të që e mora vesh, do të shkojt bëjë dozën e dy të vaksinës, anti-Covid, edhe thashtë bëjë një test kështë për sikuri, ndërkoj Jakub që një mbledhi online për punën, bëra testin edhe thasha, negativ si gjithë tjera që kësha bërderi në atë moment, dhe me thënë, kjo është shumë njësa pak me këtë shpirt, kur doli pozitiv, hapë derën e guzhinës, Jakub ishte aty, edhe vetëm ja tregoj testin edhe i no, edhe hoqi kufjet dhe pasaj aty ishte një moment kështu. Po nuk prite sa të mbaron të mbledhja të pak. Jo, kush priste? Direkt. Kishim kohë që donim të lajmë dhe erdhim në fund. Absolutisht, besoj është lajmë shumë bukur. Jacopo, si e përjetove këtë moment? Kometi se i sentito në këtë momentu? Kometi suto. Beh, è molto sicuramente un momento un po' strano perché è emozionante, però è una cosa ovviamente, una sensazione completamente nuova, per poi soprattutto per un
per un uomo. Uh-huh. Quindi ovviamente molto molto emozionante. Poi dopo si comincia un po' a lì per lì e sì, dopo si comincia un po' a razionalizzare un pochettino. Uh-huh. Non tanto, per la verità, perché per quello c'è un po' di tempo, anche per gli uomini ci sono 9 mesi per entrare nel mood, però sicuramente è un momento molto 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 importante, molto molto emozionante, questo sì. Hersi, patjetër mund ta ndihmosh me përkthimin, ë? Po. Jo, Jakub po thotë që është ka qenë një moment shumë emocionant, normalisht jo irracionalizuar, sepse me emocionet vjen edhe pak ai shoku i fillestar. Po, patjetër. Edhe normalisht edhe për meshkuj thot janë duhen ato 9 muaj që ta kuptoj deri në fund. Uh-huh. Që çfarë fondon, jo vetëm për femrën. Dhe bëj këtë mund ta them edhe nga ana ime që deri në momentin që barku nuk u bë pak i dukshëm, edhe mua është një gjë kaq natyrale. Uh-huh. Që nuk kur e shikon tek të tjerë, domethënë kur shikoja shoqet e mia që ishin 70, më duket një gjë jashtëtoksore tek ato, tek vetja më duket një gjë tepër normale. Dhe vetëm kur fillon barku të duket, atëherë dallo, atëherë thua o zot, po ndodh vërtet diçka, një mrekulli do. Po Hersi, më trego pak edhe momentin që keni zbuluar dhe gjinin. E keni bërë atë partin, atë gjën, apo thjesht shkuat tek mjeku dhe kuptuat? Ka ndonjë histori të veçantë këtu? Jo, unë këtë lloj momentesh, edhe për shtatë zanin, them drejtën, edhe kur futa foton, se nga fotoja ime pastaj portalet ka filluar shkruani. Unë isha shumë, do të thënë, deri momentin që kam futur foton, isha ta bëj, isha kështu gjithkohë, se jam shumë, këto momente mendoj janë për të ruajtur sa më shumë për veten. Po, mm-hmm. Më bë shumë qefi që e publikova, sepse sikur më hapi një derë tjetër ka shi edhe njerëzve dhe shoqërisë që nuk e dinin. Mm-hmm. Sepse mora shumë urime dhe u lumturova jashtë masë. Nuk kemi bërë baby shower, çfarë gjithë këto gjëra. Baby shower vjen më vonë në fakt, është në muajin e 9, po. Ah, okay. Këto zbuloni gjinin këto. Jo, isha bilesisha vetë, në shkova vetë në bëra ekografinë. Nuk jemi përqendruar në këto gjëra, më sa kemi bërë analiza më të rëndësishme, nëse është çdo gjë okay, etj. Ersi, dua të pyes tani Jakobon, a ka dashur vajz apo djalë? Cila ishte preferenca e tij dhe si ka reaguar kur kuptoi që ishte vajz? Un maschio. E come ti sei sentito che era una femminuccia? No, personalmente l'abbiamo spesso detto con Ersi, e il avremmo comunque preferito una primogenita femminuccia. Mm-hmm. E questo vale anche per me. Così, a sensazione, forse avere una femminuccia come prima figlia. Aspetta, piano, così traduco, sono meglio. <Sì. ride> No, netto dy kemi dashur që fëmija i parti ishte vajzë. Dhe kur në thonin që ishte djalë, që ndoshta është djalë, sikur ishin pak shumë se demoralizuar. Se donim shumë t'ishte vajzë dhe... Vai, quando hai saputo poi? No, e quando poi si è capito che è una femminuccia, no, ovviamente siamo molto molto contenti, lo saremmo stati anche nel caso di un maschietto, è chiaro. ben venga la femminuccia come prima figlia. Mm-hmm. Po. Io tanto perché io që ishim shumë të lumtur që ishte vajzë, sepse ishte dhe morëm edhe atë kënaqësinë që atë ëndrën që e kishim diskutuar shpesh herë, që donim të kishim na vlosua. E kuptoj. Ndërkohë do ndalesh edhe tek emri. Patjetër më një herë mendohet që jetoni në Itali, Jakob është italian, një emër italian. Ndërkohë emri është shqiptar. Geg. Shqiptar Geg. Dhe ndërkohë nuk e di a e ke zgjedhur ti, a ka qenë një preferencë Jakob ose mund ta ke dëgjuar diku edhe ka pëlqyer? Si keni përzgjedhur emrin? Unë më kam pëlqyer gjithmonë Hana. Hana. Si edhe si koncept është shumë femëror, mm-hmm. Edhe se
më pëlqen tingulli Hana. Kur ja kam propozuar Jakubos, po qen fillimet e lidhjes tonë, që i thoja nëse do të kishin një vajzë, ma do më pëlqente shumë ky emër. Edhe Jakubos i ka pëlqyer jashtë mase, pastaj edhe më shumë kur mori vesh që ishte edhe në dialektin geg, unë jam nga Kuksi, kështu që bëhet shumë gjëra që lidhen me njëra tjetrën, edhe pastaj kemi bërë si pak që nëse do jetë mashkull, do të ketë emrin italian, nëse do jetë femër, do të ketë emër shqiptar. Ah, pra te fëmia i dytë ka Jakubo Rallën. Po. Nëse do jetë djalë. Nëse do të jetë djalë. Po nëse është vajzë prap? Un akord. Non so, se una femminuccia di nuovo albanese deve essere il nome. Abbiamo deciso così. Assolutamente sì. Femër. Ok, në rregull. Sa herë të lindesh femër, do të jetë emër shqiptar. Ok. Ndërkohë do ta pyes pak Jakubon. Jakubo, patjetër besoj në shtëpinë tuaj do të flitet dhe shqip. Si e ke menduar tani me shqipen dhe italishtën? Si do t'ja mësoni vajzës? A casa vostra sicuramente si parlerà anche albanese, dice come imparerete, come glielo insegnate alla bimba? No, sicuramente sì, si parlerà anche albanese, è giusto che lei sappia la lingua albanese, è una scusa per me anche per magari impararla insieme a mia figlia, così forse è la volta buona che inizio. Është e drejtë që të vajzat mësojnë dhe gjuhën shqipe, dhe ndoshta është një justifikim edhe për mua që ta mësoj bashkë me të. Ba, i bambini poi imparano abbastanza in fretta, insomma, sono veramente quando sono piccoli o piccole, quindi apprendono veramente tantissimo, quindi non avrà difficoltà ad imparare entrambe le lingue. La difficoltà sarà mia, non sua. Po mirë, ti janë shumë të kapshëm mbi gjuhët, kështu që me siguri vajzat nuk do të ketë vështirësi edhe te Jakubos. Ndërkohë, patjetër. Ndërkohë, pyetja që lind patjetër natyrshëm kur ka dy prindër artist është duke marrë parasysh që geni trashëgohet dhe mund të ketë një talent vajza. Por ndonjëherë prindit kur janë artist vet nuk duan ta tjetë dhe fëmija duke marrë parasysh vështirësit. Dëshira juaj si është nëse vajza del e talentuar në një fush artistike? Dice, siete due artisti, se vostra figlia, probabilmente vostra figlia avrà un talento, com'è il vostro desiderio? Come quello di tutti, in generale, dei musicisti, di non farli fare arte o... Di non far fare o glielo permetterete di perseguire questa storia? No, assolutamente credo di avere a che fare con l'arte o con la musica, in questo caso magari è una cosa bellissima, penso per tutti i bambini, al di là poi del talento, questo conta poco. No, sarà molto importante, ci terremo sicuramente molto che lei abbia che li possa avere un giorno pian piano a che fare con imparare okay. Certo. Quello che vorrà. Poi quello che sarà për këtë Jakubon poshtë edhe mendimi normalisht që të kesh bësh me muzikën, me artin, neve kemi fatin që bëjmë një punë shumë të bukur, të vështirë, si çdo punë tjetër normalisht. Por është shumë e rëndësishme për fëmijët që të kenë kontakt me artin. Nëse ajo do të ketë dëshirë të mësoj një instrument ose të këndoj, patjetër që do ja lejoni. Do të bëj çfarë do. Dhe suportoni për më tepër. Absolutisht po. Ndërkohë, festat e fundvitit si do t'i kaloni? Në shtëpi, me familje, do lëvizni, sa lejohet? Po. Festat për fatin e mirë, un kam dy moza që jetojnë në Rom dhe studiojnë aty. Edhe këtë vit na kanë ardhur që për Krishtlindje dhe jemi shumë të lumtur që nuk do jemi vetëm neve të dy ose dy e gjysëm. Po do janë dhe motrat e mia e do ta kalojmë në shtëpi patjetër. Është pak e vështirë për mua ti mendoj festat jashtë. Kur kam qenë nga adoleshenca deri nga mosha 25 vjeç, unë gjithmonë kam punuar për festa. Ishte një pjesë vërtet pak edhe dhimbshme sepse kam humbur ato ritualet. Që të cilat vetëm në familje mund të ndodhin. Po. Edhe nuk e imaginoj asnjëherë, po të dy nuk e imaginojmë festat jashtë shtëpisë realisht. Edhe restorante deri diku. Gjithmonë me njerëz, gjithmonë me njerëz të familjes. Me njerëz familjes patjetër. Dhe pyetja e fundit patjetër për vitin 2022,
ky vit do ju gjej prinder, apo jo, kështu që nuk e di si e keni menduar atë vit, si do të jetë për ju. Atëre, për sa i përket anës emotive, normalisht duhet jemi në të përgatitur edhe që të krijojmë me kulibertrit, sepse nuk është një gjë që na ndodh për herë të parë dhe normalisht si çdo gjë që ndodh për herë të parë, është një nga gjërat më të rëndësishme në jetë, duhet të mësohemi. Edhe me këtë të rejtë, temi, në shtëpi. Mm-hmm. Nga ana profesionale, pastaj Jakub është mësues, vazhdon atë rrugën e tij, ndoshta unë deri në maj kam anulluar gjithë turnet që kisha, ishin goxha, por mendoj që ky është një nga koncertet më të bukura të jetës time. E bukur, patjetër. Edhe një urim të koncertet fundit. Koncertet nuk mbarojnë kurrë. Edhe një urim të fundit nga ty dhe nga Jakub, para se të përshëndesim, mersi. Un ultimo augurio. Vai, dillo tu così io poi traduco e nel frattempo un augurio per il nuovo anno. Oh, ok. Allora, tempi difficili per fare. A mund ta thot, auguri, a mund ta thot ship forse... Jacopo, mund ta thot një urim ship, arrin dot? Dillo in albanese. Gëzuar. Gëzuar. Kaç? Gëzuar ci arrivo. No, tantissimi auguri, veramente tantissimi auguri agli ascoltatori e che sia un anno possibilmente migliore di quello che comunque abbiamo trascorso, un po' più sereno per tutti, con qualche soluzione per tutti migliore rispetto a quelle che abbiamo avuto fino adesso, in generale. Grazie, grazie. Urojmë që viti që vjen të jetë një vit mundësisht më mirë nga këto të dy që kemi të kaluar deri sot. Por unë mendoj që deri sa ka jetë ka shpresë dhe duhet gjithmonë të kapemi mbas shpresës dhe të shohim gjithmonë dritën një jeshile në fund tunelit. Absolutisht. Pavarësisht gjithë vështirësive, sepse jemi ndodhur të gjithë në vështirësi gjithë sektoret. Themi. Po. Shumë vështirësi mbi gjitha dhe joni artistik që na ka prekur shumë, por shpresojmë që vitin që vjen të jetë një vit sa më i mbarë, mbi gjitha të kemi shëndetin se të tjerë të realizojmë. Ashtu është, shëndetin mbi gjitha. Evi, unë kam një urim për ty, shumë urime për festivalin. Faleminderit. Faleminderit. Të mundesh të mos ta thoja, domethënë absolutisht. Shumë faleminderit. Shumë suksese. Shumë faleminderit. E thon nga ty që e ke prekur merr më shumë vlerë. Falenderoj, dashur. Faleminderit. Hersi, shumë urime. Të shkoftë të mbarë Shazania, Jakopo, grazie mille. Faleminderit, grazie a voi. Faleminderit. Mirë pafshim. Shkojmë në publicitet, shihemi pas pak.